gjë do i bëjmë. Se teksa flasim për xheloze. Sepse ne kibin më të madhe e kemi live, nuk e kemi virtualisht. Por gjithsesi e krijojmë një gjë të tillë, një connection. Okay. Si e zgjuar sot Ryzgan? Shumë mirë. Na vjen mirë. Tani. Si na shohin ne, si pron apo? Si pron, si çmim, si arritje, si sukses. Në bas të shenjës, bare dhe aspekti. Jo po kohë kam zhjithur që të flasë për shenjat më gjeloze, me thëmë drejtën. Le të flasim sot. Gjeloze në faza ndoshta dhe ekstreme, disa janë, kanë në formë zilie, disa në formë kontrollimi, pra gjithë se cilin në formën e veta. Por që shenja parë që unë e mbaj si kryesore për gjelozi, për mua është demi. Demi sepse ka ndjesinë e posesivitetit dhe e shikon partnerin apo partnerin si një pronë vetën. Dhe nuk dhe toleronte kursesi, edhe detaje që mund t'jenë shumë të thjeshta, demi do i merte si gjelozi. Që që janë gjelosë të smurë, në të ndrejtën. Dhe debatit më shumë të që mund ndodhin në qitë me një dem janë për çështje xhelozie dhe për çështje të posesivitetit. Pra nuk i pëlqen në asnjë moment i dalë situata jashtë kontrollit apo partneri jashtë kontrollit, sepse do i duket sikur gjithë jeta po i shkon jashtë kontrollit. Kështu që për këtë arsye kam vendosur në vendin e parë për xhelozi, por çështje menaxhimi. Edhe me shenjën e radhës, që është akrepi. Po. Edhe akrepi ka një xhelozi të tmerrshme dhe toksike, edhe është një shenjë që zihet shumë në çift dhe krijon shumë polemika në çift vetëm për çështjen e xhelozisë, sepse në momentin që ndihet i pasigurt me partnerin apo partneren, akrepi ta nxjerr debatin në vende të tjera. Nuk të del kurrë drejt për drejt që është treguar xheloz, po kapet me gjëra tjera dhe me detaje tjera, duke i rënë rrotull. Akrepi është shenja numër një, dhe që ka probleme me besimin. Pra nuk beson askënd, ka trauma, çdo gjë do e marri me të kundërtën, dhe ka shumë pasiguri nëse fillon përfshirje të emocionalisht. Sepse është shenja më selektive për nxjerrë një person apo një partner, dhe duke qenë se është shumë selektive, duhet shumë besim dhe shumë kohë. Dhe gjëja ka dhe shoqëri, jo vetëm në qikë. Kështu që këto janë dy shenjat kryesore që janë të tmerrshme për xhelozi. Këto janë ato dyja që thyen rekorde. Po, që sa e shohim... Kanë pasur traumat më të mëdhaja vetëm të xhelozisë.